Mjetet e tyre i kanë të gatshme për intervenim. Kjo sidomos këto ditë kur temperaturat e larta mund ta kthejnë alarmin edhe për shumë zjarre. Nga Brigada e Zjarfikësve në Prishtinë tregojnë se për çdo vit në këtë periudhë rritet numri i intervenimeve. Sigurisht që në këtë periudhë kohore, thash edhe më herët, për çdo vit ne na ngritet numri i intervenimeve në këto zjarre fushore për shkak se thatësia është shumë e madhe edhe mundësitë për përhapjen e zjarreve të tilla që përfshin hapësinë shumë më të madhe, është shumë më e madhe. E për të ju shmangur këtyre zjarreve, Gashi bën këtë thirrje. Qytetarëve unë ju bëj thirrje që të keni kujdes, mos të hudhin gjëra që mund të shkaktojnë zjarr. Mos të shkaktojnë vetvetiu në kuptimin e asaj që kanë me pasur ndonjë hapësinë me anë të zjarrit. Vetëm kanë me bodëm. Megjithatë, me temperatura të larta, duket se problem nuk kanë edhe qytetarët. Kështu së paku po shprehen disa prej tyre për televizionin. Për mu personalisht diçka jo, përveç që është shumë nxehtë edhe po kujdesna që mos më dalë shumë jashtë, më nejtë në vende më të freskëta, edhe normalisht më ushqy pak më shnetshëm, edhe me diçka më ushqy në këto ditë domethënë të nxehta, për shkak më ushmang domethënë edhe helmimeve të ndryshme. Nuk është problem për mua, sepse në vendin ku jetoj unë është më nxehtë se sa këtu. Në vendin tim temperaturat janë rreth 40 gradë Celsius në verë. My country. Ju, asni tru, shumë mirë, u knaqëm. Ja, ju, ishin ato dolë që ashtë të bati hava. Asni arish, temperaturë të tanë minimale, 30 ashtë të manë. Se deri kur do të vazhdojnë të mbretërojnë këto temperatura në vendin tonë, e thonë meteorologët. Temperaturat maksimale po pritën me arrit në vendin tonë, do shta deni në 37 gradë Celsius, po lokalisht edhe deni 39 ditën në shtunë. Kryesisht do të jetë më të kthjellët, edhe kjo nxehtësi po mundet me zgjat pak më gjatë, do të thotë po pritet ndoshta deri nga mesi i gushtit me vazhdu. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik u bën thirrje qytetarëve të Kosovës vazhdimisht që të shmangin ekspozimin në këto temperatura, të cilat mund të çojnë në dehidrim të organizmit, posaçërisht për personat e moshuar.